Por shëndet të dashur, mirë dhe mi kesha, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot kam një video shumë të veçantë dhe shumë të dobishme për të gjithë ata që duan të bëjnë provimin A1 të njohjes së gjuhës italiane, në qoftë se janë në Itali. Atëherë, unë sot këtu kam një shembull, e kam gjetur nga interneti, pra theksoj edhe një herë, është shembull që është bërë vitet e kaluara, pra është bërë si provim, por është bërë vitet e kaluara. Dhe do shikojmë këtu nëse dim ta bëjmë apo jo. Atëherë, çfarë përfshin të bësh provimin A1? Fillojmë A1-shën një herë, sepse e njëjta gjë është edhe të tjerë, vetëm se ngrihet vështirësia. Kemi katër prova për të kaluar një provim A1 të mbrojtjes së gjuhës italiane. Do bëjmë njëherë, kemi provimin e të folurit, se si flasim, për 1 minutë duhet të flasim, për temën që na kanë dhënë ato. Kemi dëgjimin, pra kuptojmë kur na flasin të tjerët. Kemi të bëjmë një hartim si është si shkruar, edhe gramatika që është një nga kryesoret. Këtu do të shikojmë tani disa nga këto lloj provash. Atëherë, siç e shikoni, është ky provimi është bërë nga Fondo Europeo per l'integrazione di cittadini di paesi terzi. Pra se si shikon, është për integrimin, për futje në shoqëri të qytetarëve të botës së tretë. Atëherë, këtu themi data ku do bëni provimin, sede, qendra ku e zhvilloni provimin dhe studente emrin tuaj. Prova parë që do hasni është prova di ascolto, prova dëgjimit. Pra, tu ascolta il testi e indica dove si trovano le persone. Pra do i digioni, boni un dialogo, da digioni. Traccia 1, pra do gimi numero 1. Mondo ien due veta duke folur dhe ju do zgjidhni ku gjenden. Në qoftë gjenden në tabakeri, in tabakeria, do zgjidhni që gjenden këtu. Pra, ju ftoj këtu që të jeni shumë të vëmendshëm te digjimi, sepse mund të ngatroheni. Të jeni të vëmendshëm dhe mbasi e keni zgjedhur se ku ndodhen, do ta qarkoni. Pra mund të ndodhë në tabakeri, në farmaci, al mercato, dhe ju duhet të zgjidhni se ku gjenden. Pikërisht edhe te e dyta kjo gjë është. Do të zgjidhni se ku ndodhen njerëzit. In edicola, al mercato, a scuola. Pra ka katër mënyra të tilla, pra ka katër prova. Dhe kjo e pesta. Pas e fund fare këtu, do japësh firmën tënde, do vendosësh firmën tënde. Pas a tjetër, kalojmë tek prova e të folur me gojë. Pra, trace, produzione, orale. Do flasë me gojë. Lo studente potrà scegliere tra tre opzioni. Pra, studenti mund të zgjelli këto tre mundësi që janë këtu. Monologo di circa 1 minuto, pra do flisni ju vetë rreth 1 minutë, ose 1 minuto e mezzo, ose 1 minutë e gjysmë. Duhen dhënë këto mundësi, ju do zgjidhni. Edhe njerë, unë po them si shëmbu, jo, pra në qofë se ju doni, mund të bëni këtë provë që po bëj, që po të regoj unë këtu, dhe të shikoni, a e kaloni dot, apo jo, nivelin A1, ose provimin A1, që këshu, të përgatitet dhe të shkoni, nëse ndjeni vetëm të sigurt. Pra, kjo provimi këtu e ka pasur autoprezentazione di sé, të prezantosh vete, fisico, carattere e attività della giornata, pra si è fizikisht, si është karakteri jot e si è kalon ditën, aktivitetet që bën ti gjatë ditës. D, prezentazione di un amico, D-ja është të prezantosh një mikun tënd, pra të flasësh për dikë tjetër. Dhe deskripcione di un luogo, dhe të përshkruash një vend. Mund të zgjedhësh një nga të treja, mund të do të flasësh për 1 minutë, 1 minutë e gjysmë. Dhe kjo quhet prova që do bëjmë orale. Tjetër, kemi edhe një tjetër, trace, interazione orale, pra një mënyrë tjetër mund të jetë. E njëjta gjë, pra mund të zgjedhësh nga tre opsionet, ose mund të jetë all'ufficio anagrafe, te zyra e te gjendja civile. Il docente farà domande su dati anagrafici dello studente. Pra, ai professori do të bëj pyetje mbi gjendjen civile të studentit. Iscrizione alla scuola italiana, ose si do procedosh ti, si do bësh ti për të regjistruar te një shkollë gjuhës italiane. Acquisto vestito, ose të blesh diçka.
Pra këto janë dialogje, do t'i bërë bashkë me profesorin, pra një e ke monolog që do flasë vetëm vetë ti, dhe ky është dialog që do flasë me dikë tjetër, me ato që të bën pyetjet. Tjetër, këtu kemi prova di compressione lettura, pra shkoam tek prova e tretë, pam dëgjim edhe të folurin, tani do shikojmë leximin, a kuptojmë ku lexojmë. Leggi la seguente email e rispondi alle domande con vero o falso. Pra lezzo emailin që është emailin e më poshtëm, pra këtu këtu, dhe do i përgjigjemi pyetjeve, është e vërtet apo është falso? Oggetto, saluti dall'America, përshëndetje nga Amerika. Dhe kemi, ciao Laura, scusa se non ho ancora scritto, come stai? Sono qui da un mese, sono qui da un mese e voglio raccontarti cosa faccio in settimana. Di solito mi alzo alle 7:30 e arrivo in ufficio alle 8:30 o 8 e mezzo. Per fortuna l'ufficio è vicino a casa e posso andare a piedi. A pranzo mangio verso le 13 e mezzo. Di solito in un bar qui vicino, poi torno al lavoro fino alle 18. Dopo il lavoro, di solito torno a casa e guardo la TV o navigo in internet, ma a volte vado a bere una birra con i colleghi. Qualche volta nel fine settimana vado anche al cinema. Non ho molto tempo libero perché lavoro tutto il giorno. Ma sono contento perché la città è bella e i colleghi sono simpatici. Tu come stai? Quando vieni a trovarmi? Ti abbraccio e scrivi presto, Federico. Pra, qui c'è lo zimi, mi chiedo se non è dovuto alle donne passare in un buon vet, un da buoni. Ed è tu, Jan, don, pra, a tuo molti buoni uvedani. La mattina di solito Federico si alza alle 8:30, vero o falso? Federico va al lavoro a piedi, vero o falso? A pranzo Federico torna a casa, vero o falso? La sera di solito Federico beve una birra con i colleghi, è vero o falso? Nel fine settimana Federico qualche volta va al cinema, è vero o falso? Questa informazione? Bra, tu juftoj të kjo pasajit, të jenë të vëmonë që kërë le zonit, sepse do jenë përgjigje më poshtë. Në qoftë se është e mundur, mund të aledoni 2-3 herë derisa të bindeni. Kjo është këshilla ime. Pra, do shkruani ku datën, qendrën ku jeni dhe emrin tuaj. Tani do kalojmë te prova me shkrim. Çfarë ka prova me shkrim? I themi prova di produzione orale, scritta, më fal, scritta. Pra, me shkrim. Tu tani do shkruaj se si shkruani. Më falni. Atëre. Racconta la tua giornata tipo, scrivi un testo di circa 30 parole. Dopo scuola dito in tonde, si è calonti dito. Dopo scuola il testo, mi resti 30 fiali. Pra, qui c'è un shumbull, ed è tutto firma dello studente. E se, dopo la mozzarone, tu buoni tu. Ah, io se prova a parlare, se molto zini, molto buone do parlare, se tu dito, no? Che più pulcemi io mo shumbull. Prova a dire che vuoi. Rispondi a questi tre SMS, messaggi, no? Forgiti cultura messaggi. I pari. Primo messaggio. Mi dispiace, ma oggi non posso venire al cinema con te perché sono ammalato. Possiamo vederci la prossima settimana? Quando? Dove? Carte messaggi ci sono, ma vien che ci porto un mondo vino che ne mamma tu se siamo sta mur. Mondo scemi avanti etter, cur ve cu. Se ti do a bush per gigi, ando che sei per gigi tu. I messaggi, fatto si come se si creme de per gigi da si scruan. Va in da juve, mo io mondo zien to parent che smai let, vetam to scruan e ota to teni per gigi, questo duket ma ma qui non condieni io mondo sigurt. E dyta, messaggio dyt. Ciao, voglio venire anch'io al corso di italiano. Mi dici dov'è il corso?
In quale giorno è l'orario? Grazie. Atskemi, duato vidonte kursi talistet. Ma fua kush kursi? Në qëfar orë është dhe orarin? Faleminderit. Pra do e informosh një shok, që do t'i thua shkëshu. Për shumë, në gjëndet këtu në këtë vënd, është kjo orar, orari s'kat me kaqë, këtë gjëra duhet të thoni. Pra të ktheni për gjigje po në italisht. Në që ju doni të bëni këtë provim që po bëjun tani këtu, dhe të shikoni a keni bërë i saktë ose jo, mund të lini komentet tuaja tek poshtë tek YouTube, që ti korrigjoj. I keni bërë mirë ose jo? Në rregull? E treta është: "Ciao, domani è il mio compleanno. Sei invitato a casa mia alle 15. Vieni? Porti qualche amico, ti aspetto." Ciao, pra nesër ditëlindja ime, je i ftuar në shtëpinë time në orën 3. Do vish? Do sjellsh ndonjë mik? Të pres, të jepni përgjigjen tuaj. Kjo ishte një nga llojet e provimeve, sepse ka provime të shumta, në qoftë se shkon futeni në internet, ka shumë lloje të tjera. Po unë zgjodha këtë. Në qoftë se ju i keni ndjekur të gjitha videot e mia që nga fillimi, është shumë e lehtë si provim. Edhe të gjitha provat, pra vetëm në qoftë se keni parë videot e mia, ju ta merrni direkt. Nuk ka mundësi që mos ta merrni, po keni parë nga fillimi deri në fund videot e mia. Në qoftë se nuk i ke parë dhe do ta bësh, të sugjeroj, fillo video që nga fillimi numër 1 e me radhë dhe të siguroj 100% do ta marrësh. Pastaj në qoftë se nuk do që të shikosh videot nga fillimin, nuk e di mënyra juaj bezdisë ose në një gjë tjetër. Në qoftë se do atëherë mund të bëjmë një mësim online. Mund të më shkruani kushdo që dëshiron mësim online në Facebook, kurse italisht Doriana Zizi, sepse varet nga studentët. Disa studentë duan të punojnë në mënyrë individuale, autodidakte, disa të tjerë duan në rregullin e mësueses, nga fillimi dhe jo të ngatruara videot. Me gjithë edhe videot që kam bërë, i kam bërë me numra, që ti ndihni sa më mirë me rregull, me numër që mos të ngatruar. Kjo ishte videoja e sotme. Në qoftë se keni ndonjë pyetje, ndonjë paqartësi, më thoni. Dhe njëherë dua të sqaroj. Nuk është ky provimi që do t'ju bije, se mos shkoni atje dhe thoni unë dhe do prisni të bëj ky provimi. Ky është një shembull. Ta sqarojmë njëherë mirë. Pra, është një shembull si mund të jetë një provimi nivelit A1 për mbrojtjen e gjuhës italiane. Dhe pra, këtu unë njohëm se si mund të jetë provimi dhe çfarë grade, çfarë gramatike duhet, çfarë duhet të dini juve që të përgatiteni. Okej, mendoj se që ato thova dhe këtë pikë, që mos prisni t'ju bie ky. Atëherë shikoj mirën tjetër, nëse ju pëlqen video, t'jepi një like, mos harroni të nënshkrueni, sepse më ndihmoni shumë. Edhe gjithashtu dhe në qoftë se kemi në një gjë që duhet ta regulojmë, ju lutem më lëni te komentet. Faleminderit dhe më ridëgjofshim. Përshëndetje të dashur mi dhe Mikesha, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot kam një video shumë të veçantë, pra do të vazhdoj me provimin A2, pra nivelin A2. Të shikojmë në qoftë se arrin të zgjidhni ose jo. Në qoftë se doni të dini, në qoftë se kaloni dot A1-shin, kam bërë dhe A1-shin për gjuhën italiane. Okej, tani do shikojmë A2-shin, do të lexoj të dhëna dhe provoni veten, mund ta zgjidhni ose jo. Në qoftë se keni në një paqartësi, unë nuk kuptoni në një gjë, mund të shkruani dhe komentet. Atëherë, thot test italiano, livello A1 A2. A1 A2, në rregull? Atëherë kemi cognome, mbiemri, nome, emri, nazionalità, nashtetësia, pra do vini albanese, sesso, pra çfarë do vini, maschio ose femmina, data di nascita, pra dita e lindjes, luogo di nascita, vendlindia, indirizzo in Italia, adresa që keni in Itali, città,
qyteti, vija ose pjaca, par qa rrugës të qarsheshi, dhe numero di telefono, qarë është numero di telefono që ti kontaktojnë pasaj. Valutazione delle prove, pra vlerësimi provave që do keni. Do keni komprensione orale, pra kuptimi që e bëjmë gojë, e ose folur. Produzione orale, pra e folura. Komprensione scritta, shkrimi, pra si shkruaj, dhe produzione scritta, këtu është dhe grammatika më shumë. Totale punteggio, pra duhet meni në 100 pikë, si pas kësaj, e kjo shembuli, unë kam marrë një shembul, por ju mund të gjeni dhe të tjera, pra mund të shkruani A2, ezame A2, italiano. Në regull, pra je ka shumë teste këtu që mund të gjeni, mund të bëni, që të provoni vetën, pasta kur shkoni atje, të bëni provimin, të jeni të përgatitur. Por, në qofë se nuk kemi një bërë ndo njerë kurs, mirë është që të shikoni njerë videot e mija, sepse flasë edhe Shqip, dhe i kuptoni më mirë, pastaj mund të bëni këto provimi që të provoni vetën, sepse me sa di unë, që të marrësh në shqetësin italiane, duhet bënjishi, po që të shkosh të bënjishi, duhet di shumë mirë, a njishin, a dyshin. Regu? Në dhe keni shumë video të kanalim përsa i përket këtyre niveleve. Pasaj do shkruajmë këtu data, kur keni bërë datën, firma del candidato, do shënoni firmën tuaj, dhe firma del docente, është firma e mësuesit. Kompresione orale, pra a kuptojmë ku flasim. A2, çfarë do të A2? Livello elementare A2. Comprende frasi ed espressioni usate frequentemente e di senso immediato. Comprende quando gli viene detta in semplici conversazioni quotidiane, individua l'argomento di conversazioni cui assiste. Se si parla in modo lento e chiaro, ricava le informazioni principali da semplici messaggi audiovisivi. Atëherë, çfarë pritet nga një person që është nivelit A2? Thotë, kupton fjalët dhe shprehje që përdoren shpesh në të forma e përditshme. Kupton sa ato që i thonë në bisedat e përditshme, gjen argumente dhe biseda, pra i kupton, pra individi i kupton, aty ku merr pjesë, në qoftë se flitet në mënyrë të ngadalë dhe të qartë. Nxjerr informacione kryesore vetëm nga disa mesazhe që i dëgjon. Pra është i aftë, në qoftë se dëgjon diçka pa e parë, dhe më dëgjon, arrin ta kuptoj, pra është niveli A2. Atëra, l'insegnante legge la prima volta il testo completo, mësuesja lexon fillimisht të gjithë tekstin për herë të parë. Mentre l'insegnante legge la seconda volta il testo, l'alunno segna la risposta corretta. Ndërsa mësuesja lexon për herë të dytë tekstin, nxënësi shënon përgjigjen e saktë. Vacanze in Italia, pra pushimet në Itali. Atere, le spiagge del mare Adriatico sono sempre la meta preferita di molti turisti italiani e stranieri. Qui possono trovare infatti spiagge lunghissime, una buona cucina e un sicuro divertimento nelle discoteche, come falli, più famose d'Italia. Molti turisti trascorrono le vacanze nelle isole italiane, dove sono sicuri di trovare sole e mare pulito. Sempre più numerose sono le persone che decidono di passare le vacanze in campagna, in casolari caratteristici, in piccoli appartamenti, in aziende agricole. Durante il soggiorno aiutano nei lavori di campagna, fanno passeggiate a cavallo o in bicicletta. Chi vuole trascorrere vacanze diverse, scoprire paesaggi e luoghi isolati, vivere a contatto con la natura, sceglie la montagna. A te, se nuk po e bëj përkësimin. Nuk po e bëj përkësimin sepse duke qoftë do bëni këto provimin, ju duhet të dini këto fjalë. Në rregull, prandaj nuk po e bëj përkësimin. Pra provoni një herë veten. Në qoftë se pastaj nuk do jeni në gjendje ose nuk kuptoni ndonjë frazë, mund të shkruani në komente ju apo kthej unë. Po në fillimisht provoni një herë veten. Tani pasi kemi lexuar këtë, do bëjmë ato pyetjet. Pra, dove vanno in vacanza molti turisti italiani e stranieri?
A, vanno sul Mar Tirreno, B, vanno all'estero, C, vanno sul Mar Adriatico. Quando ti gem tutte, te si le zuamo sì, però tu non ti gem. Però se tu non le mir te, si gem tutte sicuro che abbiamo un po' di gigi, che ho scelto. Perché scelgono questo posto? Perché molti scelgono le isole italiane? Numerose persone passano le vacanze in campagna, che cosa fanno? Dove va in vacanza chi vuole vivere a contatto con la natura e scoprire posti isolati? Dove? A, B o C? La C. Prado, la funzione, cioè la spugia esatta. Pra, produzione orale, te folura, tani. Cioè, dovete dire. Livello elementare. Sa produrre messaggi semplici su temi quotidiani e scolastici ricorrenti. Pra, dito provo il messaggio tua fiesta, invitemone per dicemoris, scolore. Prende l'iniziativa per comunicare in modo semplice. Mer iniziativa un portafoglio non minuto siest. Sa descrivere in modo semplice fatti legati alla propria provenienza, formazione e ambiente. Dito per scuola non minuto siest, fatti dell'isola nga vien, me formimin e ti, dhe me ambiente in cui nga vien. Ok? Pra kjo, nuk të fa sku jeni tani në qofë si përkisi a dyqe, duhet i dini ti boni këto gjëra. Në qofë se nuk dini ti boni, shikoni video të mia dhe njerë, Flas Shqip, dhe më ka narë më rarë një komend nga një zotëri, nuk për përmondeme. Më kisharë të Facebook edhe mësash privat, që më thonë dhe pse flas më shumë Shqip. Flas më shumë Shqip, sepse në qovë se një student të dhvi vetëm italisht, ka shumë kanalet të tjera. Unë këtu vi sepse dua që të gjithë të kenë mundësi të mësojnë italisht. Sepse jo të gjithë njerëzit jemi njësoj, jo të gjithë njerëzit jemi të prirur të mësojmë gjuhë të huaja. Në qoftë se nuk e ndihmoj pak të flisin shqip, duke i të shpjeguar në shqip, nuk mund ta kuptonin në italisht direkt. Sepse siç e thash edhe një herë, nuk jemi të gjithë njësoj për të prirur të mësojmë gjuhë të huaja. Për këtë arsye flas shqip. Ndoshta mund ta bëj edhe ndonjë tjetër, prandaj ndoshta ta bëj publikisht dhënien e përgjigjes. Pra për këtë arsye. Atëherë, chiedere all'allievo di rispondere alle domande sulla sua giornata tipo secondo la seguente traccia. Atëherë, kërkoj në zonë si të përgjigjet këtyre pyetjeve, çfarë bonai te dita e ti. Matina, pa në mëngjes. Duhet jeni taftë të përgjigjeni këtyre pyetjeve. Che cosa mangi la mattina per colazione? Pra, çfarë hanë mëngjes? Çfarë hanë mëngjes? Pa. A che ora esci di casa? Në çfarë ore del nga shtëpia? Come vieni a scuola? Si viene a scuola? Con chi vieni a scuola? Me cilin vieni a scuola? Che cosa vedi per la strada? Qa shë rrugës? A che ora comincia la scuola? Në cilën orë fillon shkolla? Pra, në duhet të gatshëm ose të aftë, themi la scuola comincia alle 8. A che ora finisce la scuola? Në qëfar ore mbaron? Dopo la scuola, dove vai? Pas shkollës, ku shkon? Në qoftë se ti i përgjigjesh shumë mirë këtyre pyetjeve, do të thonë që je te niveli A2. Pomeriggio. Dove stai di pomeriggio? Kur rimas dite? Con chi stai? Me cori? Che cosa fai? Çfarë bën? Dhe sera. A che ora mangi la sera? Në çore ha darkën? Con chi? Me k? Che cosa mangi? Çfarë ha? Che cosa bevi? Çfarë pi? Che cosa fai la sera? Çfarë bën mbrëmje? A che ora vai a letto? Në çfarë ora shkon të flesh gjumë? Chiede poi all'allievo di fare la cronaca della sua giornata tipo. Pastaj kërkoj atij, thot mësuese, si ta rendisja ai se çfarë bën në mëngjes drekt dhe në dark. Çfarë bën në mëngjes drekt dark? Na u kujtoa dhe batuta tani. Tani këtu janë pikët, o? Sa pikë do marrësh? Dhe tu kemi gramatikën, komprensione scritta. Si jemi të gramatika. Atëherë kemi bambini sono a casa. Çfarë ne dovem A, L, B, li, c, i, apo di, lo. Dove mi togli? Sono i. Pra, i bambini sono a casa. Ok? Pra, qui mi togli menuien. In togli mancem, poi alle ti tabboni vet, ta controllo invece i tabboni. Edhe tu in ita gio, pra, tu mi togli foglie. Pra, per pranzo, la bistecca alla griglia. Però semi, per pranzo ci sono? Io. Per pranzo c'è? Per pranzo è, a proprio per pranzo ci siamo. Poi la B, però per pranzo c'è la bistecca alla griglia. Però dozie in folie ne sac, però
Sarkemi të bëjmë me gramatikë, du t'i bëni. Produzione scritta, të shkrimi që do shkruajmë. Scrivi qualcosa di te, pra shkruaj di qka për vetën tënde, cosa ti piace, qëfar të pëlqen, la tua familia, familia jote, komi pasi il tempo libero, si e kalon ti kone lirë. Pra, keni një detyrë sot, me që ose doni të abone të provoni vete, mund të meni lapse dhe letra dhe mund të shkruani. Në qofë doni të një jetë një si unë këtu të YouTube, se si i keni bërë, mund t'ja korrigjoj dhe të shikojmë se si i keni bërë. Në rego, në qofë se, në një video tjetër, doni dhe përgjigjet, mund të më thoni të komente mësuse, duam edhe përgjigjet. Në rego, duke ju uruar një ditë sa më të mirë, ju shikojmë në një video tjetër. Miru pafshë, mos haroni të nënshkruani te kanali im për video të tjera, të jepni like dhe mos haroni që vazhdojnë ende mësimet e gjuhës italiane pra me kurse, ka ngelur disa orë bosh, që kush do mund të regjistrohet. Në rregull, të pastaj kur plotësohet plani, duhet të prisni edhe 2 muaj ose 3 muaj derisa të marrë niveli i parë. Faleminderit dhe miru dëgjofshim. Përshëndetje të dashëm dhe mikesha, mirë se erdhët përsëri në kanalin tim. Sot kam një video që shpresoj që shumë vetë të ta shikoni, sepse ju intereson shumë, ka të bëj me nivelin B1 të gjuhës italiane, pra për të gjithë ata që duan të marrin në shtetësinë italiane. Pra çfarë niveli duhet të dim dhe një provim, pra do marrim një shembull, është i Celit ky provimi. Edhe unë ku kam qenë në Shqipëri këto kam bërë. Dhe është pra B1 që i përket nivelit që të tregon që ti ke një ori për të marrë në shetësin italiane. Tani, ndosha nuk kam thënë te A1 dhe A2 ku kam bërë, por përveç kësaj që japon këtu, mos harroni që do jetë edhe prova e dëgjimi, pra prova d'ascolto. Pra sa mirë kuptoni juve kur flasin italianët te B1. Ndoshta do t'ja vëjmë 2 herë videon ta dëgjoni, varet nga ato që do ju bin nga ekzaminatorët. Këto tani pra duhet jemi të vëmendshëm për atë po them jam duke përpjekur të them që dëgjimin, të folurën, shkrimin edhe atë pjesën që do shkruani duhet i keni në të njëjtin nivel. Pra të jeni të gjithë te B1. Pra mund të jesh shumë i gramatik, por nuk flet dot. Nuk e merr dot nivelin. Mund të jesh shumë mirë me të dëgjuar, por nuk shprehesh dot, nuk shkruan dot, prap nuk e kalon dot. Pra të gjitha katër provat duhet të jenë në një nivel. Unë këtu kam marrë këtë siç e thash, është një provë nga Celi, mund ta gjeni në internet shumë thjesht, sepse i hedhim dhe ta lexojmë. Atëherë, prova e parë, parte A, është prova di compressione della lettura. Pra prova, se si ne lexojmë, si ditë të lexojmë, prova parë. Atë do të nuk do të jetë shumë shpejt, pra që edhe juve, në qoftë se doni ta bëni të provoni vete, ai kaloni B1-in, mund ta shikoni. Sot këtu, leggere i testi da 1 a 7, indicare nel foglio delle risposte vicino al numero del testo, la lettera B, A, B, C, corrispondente alla scelta. Pra me një fjalë, do lexoni këtë tekstin që është këtu dhe do të gjeni të saktën ku ti përket. Është edhe shembulli këtu. Pra do lexoni të parën, të dytën, pra do lexosh këtu dhe në një përmbledhje do të zgjidhë për çfarë ka folur teksti, si mund ta përmbledhë me një fjali. Ja, është teksti tjetër. Pastaj kemi këtë të dytën. Pra një të gjë do bëjmë, pra dim të lexojmë dhe dim si ta përmbledhim, ëh. Këtu duhet të ndaloj pak dhe të them që mos kujtoni se është e lehtë, është e vështirë. Në rregull, sidomos në qoftë se s'keni bërë ndonjëherë kurs të gjuhës italiane, është shumë e vështirë, sepse te gramatika do ketë terma që i përkasen për shembull pronomi dopi, kombinati, il futuro, il kondicionale, pra duhet të dini shumë mirë këto që të flisni. Kjo është pjesa 7-5, më fal. Dhe këtu pastaj do lexoni edhe këto pjesë për sa i përket këtyre personave dhe ka dhënë këto pyetje dhe ju do gjeni kush është e vërteta. Dhe pjesa e 7.
Prandaj juve në qofë se doni të bëni këto një nga një, të merrni kohën tuaj, ndaloni videon edhe mund të shikoni. Tjetër, e njëta gjë është prap, A2, pra ajo është A1-shi, ky është A2-shi, leggere il testo. Non tutte le affermazioni da 8 a 17 sono presenti nel testo. Per le zone testi, jo të gjitha pohimet nga teta deri sa 18 janë të dhëna në tekst, të pranishme në tekst. Indicare nel foglio delle risposte vicino al numero della formazione, si se è presente, no se non è presente. Vato tregoni tek fleta juaj e përgjigjeve, afër numrit të pohimit. Po, në qoftë është e pranishme, jo në qoftë nuk është e pranishme. Pra, kërkesa dhe ky është teksti që do lexoni. Poveri ma innamorati, të varfër, por të dashuruar. Dhe është marrë nga libro 24 janar 2017, do shtatës më falë. Pra janë prova të kaluara. Mund të gjeni edhe më të hershme, ëh? Nuk është më thonë që tjetë e kësaj. Atëherë, tjetër, që mënyre tjetër kemi? Pra, vazhdojmë akoma me provën e leximit. Completare le frasi da 18 a 22 con la parola opportuna. Tra le quattro proposte, una sola è la scelta possibile. Ma proprio sono i fiali nga 18 a 22 me fjalën e përshtatshme. Mi diskutuar katër të dhënave. Vetëm njëra është e mundur. Indikare, pra më rallo, do të regëm të kush është. Nga këto të dyja. Do zgjedh një nga këto, vetëm njëra është për pjesë, si ta plotësoni. Completare, tjetra, pra numri 4. Completare il testo, scegliere la parola opportuna tra quelle proposte da 23 a 32. Plotësoni tekstin, thot tani. Zgjidhni fjalën e saktë, ose të duhur, nga ato të dhënat. Nga 23 dhe 32, pra është teksti, il cane più fedele d'Italia, qeni me bësë një italis, pra teksti, dhe ju do vendosni këto që duan, këtë duhet, keni të dhëna këtu poshtë. Pra, çfarë është kjo? Kjo duhet të dini të gjitha fjalët që janë këtu, duhet të dini. Në rregull, pastaj nuk mund të pletoni me diçka që nuk e dini. Prandaj dhe fjalori në B1 duhet të jesh shumë i pasur. Nuk duhet të shkruhet me fjalor të A1-shit ose të A2-shit. A2-shit mirë, të mund edhe edhe rregullohet, me fjalor të A1-shit në absolutisht që jo. Completare, thot le frasi da 33 a 37 con i pronomi opportuni. Tani do plotësoni me foremat e saktë, ato që duhet. Pra, në qoftë se ke ardhur të bëni një, duhet të di se çfarë janë foremat dhe cilat foremat duhen te kjo teksti këtu. Tani shkojmë te pjesa e dytë, parte B. Prova di produzione di testi scritti. Këtu do shkruani juve tani, do shikoni ato se si shkruani juve. Rispondete al questionario. Përgjigjuni pjesësorit. Pra të ka dhënë kërkesën këtu dhe ju do përgjigjeni juve këtu me shkrim ose me gojë si e keni. Tjetër, scrivere un annuncio, sa të javë është kjo prova të tregoni vetë vetën, sa të aftini ju të shkruani një njoftim për çfarë do llogjoje. Scrivere una lettera, si shkruaj një letër, pra se sa të aftini ju të dini të shkruani një letër, si formale dhe informale. Tu jemi tjetër, kalojmë ke tjetra, pra për këto të keni 2 orë. Tani ta kalojmë te kjo pjesa e tretë ose la parte C, që ka të bëjë me dëgjimin, siç thashë para. Pra, në qoftë se juve i keni shumë mjefto, do të keni dhe bë, ato dëgjimin të keni në bënjish. Pra, dhe bënjish, mos kujtoni të dojnë fjalë të thjeshta dhe tekstet të thjeshta, do jenë në pak të vështira ato fjalë që do zhidhen tekstet, dialogjet, e ju do zhidhen kush është e sakta. Pra, me një fjalë, do të japë një qëka të dëgjojnë dhe ju do zhidhen kush është e sakta, qëfar keni dëgjuar. Pra, një të gjë, pra po e kalojmë, sepse duke qënë se nuk kemi dëgjimin, por nuk të mënyrë do provoni. Në internet, në YouTube, gjeni shumë tekse, pra,
teste di gjimi, që mund të provoni veten dhe të mësoni edhe veshin. Sepse është shumë e rëndësishme të dëgjojmë shumë italisht. Pra, kjo ishte prova e fundit. Edhe këtu janë edhe pikët, mund të shikoni këtu sa pikë mund të merrni dhe sa duhet. Në rregull? Kjo ishte edhe videa e sotme. Shpresoj të kem ndihmuar. Të shikoni se çfarë duhet të përgatisni për të shkuar te botnjëshi, sepse është edhe një herë për përsërit është e vështirë. Në rregull, në qoftë se juve dëshironi të bëni vetëm përgatitjen për botnjëshin, mund të më lini një njoftim dhe mund të zhvillojmë një kurs, në qoftë dëshironi. Pra do merrni vetëm me gjërat që duam për botnjëshin, jo gjëra, pra me temat e botnjëshit. Faleminderit dhe për çdo pyetje mund të lëni të komentet. Mirë dëgjofshim. Përshëndetje të dashëmi dhe Mikesha, ja kur takuam përsëri për një mësim të ri të gjuhës italiane. Sot, në fakt, nuk do të jetë një mësim i ri, por do të jetë një përmbledhje atyre gjërave që kemi marrë deri tani. Siç e shikoni dhe nga pamja, nuk jam në detaj tabela ku dakoni shpjegoj për ato tabele e re që kemi marrë, por tek libra siç bëhemi përpara. Kjo për vetë faktin sepse nuk mund të shkruaj të gjithë këto kutijat tek tabela. Kjo është një si tip loje për të bërë nga studentët, që tjetë edhe zbavitëse, argëtuese, dhe që të dini, të më thonë të shikone se qëfar keni mësuar dhe i tani në gjuhën italiane. Pra, partenca, që do thotë nisje, fillo me tabelën 1, që thotë, do më thuash numrat nga 1 ishi dhe i të 19-ta, pasaj këtu si quhet mësuese, komo si kjama l'insegnante, në fakt unë do t'i bëj një lezim të shpejto, por pa përkthim, sepse tashmë dihet se përkthimin duhet ta dini ndërsa keni arritur te video 101. Në rregull, che lingue parli? Tre professioni, pra devi dire tre professioni, pra duhet të thuash tre professiona. Parlo, parli, parla, pra la coniugazione del verbo parlare. Come stai oggi? Tre saluti, cioè devi dire tre saluti. Che lavoro fai? Devi dire il lavoro che fai. Devi dire tre nazionalità. Devi coniugare il verbo essere. Non so se shikoni keni edhe ndihmesën këtu, pra do zgjedhoni vetëm ato që kanë ngelur. Di nuovo qui dovete contare da 0 fino a 20. Un amico, un'amica. Nome, età, nazionalità. Do më thënë këtu do të përshkruani një shokun tuaj. Edhe këta kemi marrë të CV-a që kemi bërë. Il tuo numero di telefono. Dove abiti? Faccio fai. Pra dhe këtu prap più che ci i përkasin punës. Dove lavori? Lavora in ospedale? Io, no, scusi. Chi lavora in ospedale? 10, tu duhet thua shumë nga 10 deri në 100, 3 parole con k, pra duhet të thoni 3 fjalë që përmbajnë brënda këto gërma, k. Sei francese? Conosci un italiano, un'italiana? Nome, città, professione, età, pra në qofse njef një italiano, ose dhe mund të shpikni nga mundia juaj, si ka emrin, qytetin, profesionin, dove lavora la commessa? Che cosa fai a scuola? Una tedesca, un tedesco, un spagnolo e una. Dottava un giordano Juve, che ne membaresa. 11, 22, 99. Vedete tu, due toboni, tu numero, tu giordani. Passare 30. Che cosa studi? Di dove sei? Una persona che lavora a casa e una persona che si chiama, pra se c'è persone che punono shpi, pra shtëpia po kërkojmë në Itali, si e themi në italisht në qofë se dini, në qofë se nuk e dini, ma lini të shkuar të athemun. Pra këtu ishe partenza, nisja dhe këtu është arrivo. Në qofë se ishe të vëmonqë, këto nuk vinë se pas regulli, si që bëra unë, por si ti pluja mos unë dhe. Dhe më thonë që ta edhësh me zarë, zbresit shkallot e këto, kushe një flojë mos unë dhe.
Por juve tani bëni se të doni, qofse jeni një person, mund ta bësh vetëm këto pyetje përgjigje si lexova unë. Qofse jeni 2-3 veta më shumë, mund të bëni këto lojë mos u nxeh sepse është shumë argëtuese, po gjithmonë në gjuhën italiane. Kjo ishte dhe mësimi i ditës së sotme, pra një ripërsëritje atyre që kemi bërë për të mos u harruar, të rifreskoni, më falni gjithmonë e më shumë që kështu mund t'i mbani mend. Faleminderit për vëmendjen dhe më ridëgjofshim.